Këshilli Kombëtar i Partisë Demokratike ka zgjedhur 20 anëtarët e rinj të kryesisë, ku bie në sy fakti që mes humbësve janë 5 deputet të grupit parlamentar demokrat. Në orën 4:30 të mëngjesit, Komisioni i Zgjedhjeve i drejtuar nga Gazmend Bardhi shpalli listën e fituesve, ndërsa duket se Sali Berisha ka vendosur të bëjë një ristrukturim thelbësor në kryesinë e Partisë Demokratike, duke mos rikandiduar më shumë se gjysmën e anëtarëve të zgjedhur gjatë 4 viteve të fundit. Sa i takon anëtarëve burra, Grigel Smuçollari ka marrë 170 vota, ndërkohë që Arjan Doja, Edi Paloka, Gen Strazimiri, Fidel Kreka dhe Luan Baçi nuk janë zgjedhur ndër më të votuarit. 9 emrat e cilët ishin mbështetësit e hershëm të foltores dhe rithemelimit nuk do të jenë më pjesë e kryesisë së dalë nga Këshilli Kombëtar. Mes tyre spikasin ish kryetaria e Kuvendit Josefina Topalli, si dhe deputetët Bars Pahia, Eno Bozdo dhe Ina Zhupa. Mes 6 të rinjve që futen në kryesi, spikat dhe emri të riut nga Vlora, Nikola Kedhi, që mori 88 vota, ndërsa në listën e burrave fitues për kryesinë e Partisë Demokratike dhe emri Atir Doxhës, që fitoi 124 vota. Por përbërja finale e kryesisë së re do të mësohet pas disa ditësh kur Berisha të zëvendësoj dhe sekretariatet dhe nënkryetarët si dhe të plotësoj kuotat e diasporës. Aty do të jetë ndoshta testi më i rëndësishëm i kreut të Partisë Demokratike, nëse do të vijojë të bashkëndrojë Partinë Demokratike me të njëjtat figura apo kupola drejtuese do të pësojë ndryshime.